Ju përshëndes Mariglene, gjithë fjala për ju. Të përshëndes Amena, atëherë nën kryetaria e Komisionit të Ligjeve, zonja Dhurata Çopi, ka qenë një kritike e fortë ndryshimit që është bërë në ligjin për shkëmbimin e pronave shtetërore dhe për të diskutuar në fakt se cilat janë problemet e këtij ligji ose këto ndryshimet, çfarë probleme shkaktojnë zonja Çopi? Po, faleminderit për ftesën, zoti Kume, ju e keni ndjekur edhe dje në seancën parlamentare, ju keni përcjell edhe diskutimet në Komisionin e Ligjeve. Është një ligj totalisht korruptiv. Është korruptiv, jo se e themi ne të opozitës, mënyra si është propozuar, mënyra si është amenduar, hilet të themi të përdorur nga deputetët dhe nga qeveria për ta futur në seancë në mënyrë pothuajse të fshehtë dhe okulte. Ka një akt normativ për privatizimin e pronave shtetërore të vitit 2008, një akt që nuk ka ndryshuar që nga viti 2008 deri në vitin 2013, qeveria e cilit e kishte miratuar dhe propozuar këtë akt normativ, ku kishte standarde të përcaktuara sa i takon privatizimit pronave shtetërore. Dhe bazë vitit 2013, ky akt normativ ka pasur 2-3 ndryshime, por ky patjetër është ndryshimi më thelpsor dhe patjetër më korruptiv. Dje ju ndoqët në fillim seancës i kërkova me shumë përulësi kryetares që të mblidhte grupin e Partisë Socialiste dhe ta shtynin këtë, ta hiqnin nga rendi i ditës dhe nga shqyrtimi. Dhe ju e pat që me kartonat e Partisë Socialiste ky u bë pjesë e rendi i ditës edhe fatkeqësisht, e them fatkeqësisht dhe dëshpërimisht, një nga ligjet më korruptive në 30 vite u votua. Edhe pse jo me mbështetjen e gjithë grupit Partisë Socialiste, liste, por u votua dhe ky është dëshpërimi më i madh. Gjitha shikojmë në thellësi. Së pari, marrëdhënien të themi të sinqertë të qeverisë me opozitën. Ju e keni ndjekur kryeministrin 2 orë rresht ku i bënte thirrje opozitës që ne do të bëjmë një komision të posaçëm, do të luftojmë korrupsionin, do të sjellim mirë qeverisje, do të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian me pikërisht me këto objektiva. Dhe nga ana tjetër, ligjin për investime strategjike, ligjin për zonat e mbrojtura dhe së fundmi ndryshimin e aktit normativ për privatizimin e pronave shtetërore i shqyrton dhe i miraton pa miratimin e opozitës, pa dialog me opozitën dhe mbi të gjitha pa marr parasysh atë çfarë deputetët e opozitës e kanë edhe ekspertizë të eksperiencës së tyre, pra propozimet e tyre lidhur me këtë ligj. Këto ndryshime, zonja Çopi, ku qëndron problemi dhe çfarë rrezikohet? Do doja që ky është një perceptim jo vetëm i imi. Ky është një projekt ligj natyrisht jo i propozuar dhe jo qëllimi i disa deputetëve, sepse ne dim autoritetin e Edi Ramës edhe qeverisë dhe deputetët zguxojnë të propozojnë amendamente nëse nuk kanë okejin e Edi Ramës. Dhe fillon me një propozim për të ndryshuar Ministrinë e Linjës, edhe këtu ka problematika, sepse në mënyrë të vazhdueshme nga viti 2008, Ministrinë e Linjës ka ndryshuar emrin, Ministri e Ekonomia apo Ministri e Financave, por fillon me për ta kaluar si përgjithësi në Ministrinë e Ekonomisë, duke qenë se dhe Ministri e Ekonomisë është më familjar me Kryeministrin dhe me sa duket Ministri e Financave nuk ka marrë përsipër këtë lloj projekt ligji. Megjithatë, qeveria miraton me vendim propozimin e zotit Shalsi që ky akt normativ dhe drejtoria e privatizimeve të jetë pjesë e Ministrisë Ekonomisë. Deri diku kanë diskutim dhe por është e pranueshëm. Mbasi qeveria miraton këtë, vjen vendimi qeverisë në 2 maj, pra në mënyrë krejt të përshpejtuar, pa u aplikuar fare konsultimi publik në faqen e internetit për këtë projekt ligj dhe për këto amendamente, futet në rendin e ditës në Komision të Ekonomisë dhe në Komision të Ligjeve, dhe në momentin që unë e shikoj në Komision të Ligjeve, patjetër thellohem dhe interesohem dhe lexoj patjetër të gjithë materialin që shoqëronin këtë projekt ligj. Dhe dy amendamentet që konsistojnë atë që unë them që është një projekt ligj totalisht korruptiv,
janë njëri që pronat shtetërore mund të shkëmbehen me pronë private, një gjë e pa menduar deri në këtë kohë. Pronat private nuk mund të jetë e barabartë me pronën dhe të trajtohet njësoj me pronën shtetërore, sepse prona shtetërore ka status të veçantë, ka status tjetër të trajtimit edhe të ruajtjes së pasurive shtetërore dhe rregullohet me dispozitat ligjore të veçanta. Dhe amendamenti tjetër është që është edhe më abuziv dhe korruptiv dhe duket qartë që është i lobuar dhe klientelist për një grup subjektesh private klient të kryeministit dhe të kësaj majorance, sepse thotë nëse një subjekt është i paishur me një leje zhvillimore, ai aty ku i është dhënë leja zhvillimore mund të shombi pronat private. Spari, diskutimi është kush është ky institucion që ka dhënë leje një subjekti privat mbi një pasuri shtetërore. Dhe dyta, si mund të ekonomisti japi leje shëmbje? Sepse në momentin kur jepet leja e zhvillimit, patjetër urbanistika e qytetit përkatës, e bashkisë përkatëse apo KRTRSH-ja jep leje, kur jep për zhvillim, jep edhe për shëmbje, pra zhvillimin asaj sipërfaqe. Dhe pyetja është çfarë është kjo leje që është dhënë mbi një pronë shtetërore? Dhe që kush jeti që shumë pronë shtetërore? Dhe unë shumë teatrin kombëtar. Ju e shikoni, status i pronës shtetërore në teatri kombëtar është i pa konsoliduar. Është ndërtuar teatri kombëtar, nga pas unë kam qenë drejtore juridike në Bashkinë e Tiranës. Dhe aty ka pronat Bashkisë Tiranë. Ka prona shtetërore të administruar nga Ministria e Ekonomisë. Do të thotë që këto prona do të privatizohen dhe do të shëmbet. Leje zhvillimi rrezikon shëmbjen. Patjetër. E para është që kjo leje zhvillimi është dhënë mbi një pronë shtetërore, se fakti që ti legjitimon shëmbjen, do të thotë që ti e ke dhënë këtë leje zhvillimore. Dhe e dyta është ajo mirë administrimi i pronës shtetërore. Janë raportet të kontrollit të lartë shtetit me vite këto, ku vetëm abuzimi me pronat shtetërore kalon rreth 200 milion euro në vit. Pra, vetëm me raportet e KLSH-s, keq përdorimi i pronave shtetërore të jep indicien ty që ky është një nga projekt ligjet që do të vazhdojnë aferat korruptive. Prandaj e kam ngritur zërin gjatë gjithë seancës në mënyrë të djeshme, e kam ngritur zërin në komision ligjeve. Kur bëhet edhe një dhurimi një pasurie, sigurisht tatohet. Po në rastin konkret me këto, kur bëhet shkëmbimi pasurive midis asaj publike dhe private, a tatohet këtu? Dhe nëse e keni si informacion, kemi një shmangi të këti tatimi? Sa në ligjë, nuk janë naje. Edhe për këtë, është ngarkuar Ministria e Linjës të nxjerrë standarde dhe të miratoj standarde dhe regula që normalisht do duhen të ishin të detajuara në ligjë. Hamendësimet janë nga më të ndryshme. Abuzimi me pronën shtetërore, mungesa e politikave fiskale të përcaktuara qartë, përfitimet fiskale nga pala private. Pra, është prandaj them që është një ligj totalisht korruptiv. Ka të bëjë me teatrin, ka të bëjë me zhvillime të tjera të pronave shtetërore në Tiranë, ka të bëjë me Bregdetin, sepse në Bregdet ne e dimë ka pronat të ministrisë mbrojtjes kryesisht. Të paktën nga eksperjenca ime, për shkak se kam punuar në administratë pikërisht, po themi, një nga detyrat ka qenë drejtoresh e transferimit pronave publike apo inventarizimit pronave publike. Çfarë e kam ngritur edhe herë të tjera? Çfarë dallon këtu? Që nga viti 2013 ne nuk kemi asnjë vendim qeverie që ngarkon ligji këtë, për transferimin e pronave publike bashkive. Pra, ka vetëm vendimet veçanta, kjo pronë t'i kaloj se bashkia, apo aty ku ka pas interesin totalisht korruptiv, apo klientelist, apo të lobuar të qeverisë apo kryetarëve të bashkive. Nuk ka vendime qeverie për miratimin në blok të pronave, duke filluar nga Bashkia Tiranë, që unë kur kam qenë drejtoresh juridike e kam pas në varësi sektorin e pronave dhe kanë qenë me mira prona të Bashkisë Tiranë, që qeveria nuk i miraton të t'ia kalojnë pronësi bashkive, ashtu dhe bashkitë e tjera të mëdha nuk ju kalon pronat në pronësi, që është detyrim ligjor. Po për çfarë bëhet kjo? Sigurisht për të pasur në kontroll gjithë Shqipërinë, për të pasur Bregdetin, për të pasur tokat me rëndësi dhe të kapitalizuara.
Kjo është ajo çfarë unë, prandaj e kam ngritur zërin. Në projekt ligjin që tashmë është ligj, sepse u miratua me 68 vota, nuk detajohet, pra nëse keni të bëjmë me shmangjen e 50%, tatimin 50%, siç bëhet kur blehet apo kur shitet një pronë. Jo, nuk ka detajime, nuk ka sqarime, nëse do të keni ndjekur komisionin e ligjeve, por dhe debatin që bëra atje me propozuesin zotin Shalci. Është dëshpëruse të mendosh kur unë i drejtohem dy specialistëve që kanë vite aty në drejtorinë e privatizimeve dhe që njohin mirë të proces, dhe unë i pyes çfarë mendimi keni ju, a mund shpreheni ju? Ata të dy ulën kokën. Ulën kokën sepse ishin detyruar të vinin këtu, të ishin në krah të deputetit, të ishin në krah të zëvendës ministrit, por nuk u shprehen. Në asnjë moment nuk u shprehen të dy specialistët që janë dakord me këtë ligj, ky ligj sjell të mirën publike apo është i lobuar dhe klientelist dhe korruptiv. Prandaj dhe unë i kam bërë thirrje edhe dje gjatë fjalës time në seancën plenare, i kam bërë thirrje SPAK dhe gjithë organeve hetimore antikorrupsionit, qoftë struktura qeveritare apo të drejtësisë, që të hetojnë lobimin që është bërë për të miratuar këtë ligj. Ju thatë që në debatin që patet me Shalcin, thatë që 10 deputet ju kërkuan që ta ngrinë, jo ju kërkuan, për ju mbështetin atë në ngritjen e zërit për këtë. Qëfar kontestimesh kishin underground, po them, deputetet e mazhorancës? Seancën parlamentare, nga që unë ngrita që në fillim që kërkova shtyrjen e heqjen nga renditës të shqyrtimit të këtij projekt ligji, ambientet e kuvendit kanë edhe ambientet përbashkëta ku konsumohet një kafe apo një bisedë dhe unë nuk i numërova 10, por ishin në numër të konsiderueshëm deputetët që ishin të interesuar përse, madje ishin të dëshpëruar dhe të habitur që a mundet që kjo të përfshi dhe teatrin, apo prona tjera në bregdet, dhe ishin të shqetsuar për këtë projekt ligj, dhe e kam shumë të sinqerë, nuk e kam fare abuzive. Dhe të regojmë fakt votim. Dhe Qupi, falinderit për opinionet që ndatë dhe denoncimin në fakt që bëtë në lidhje me këtë ligjë, që sigurisht nuk mori edhe të gjithë votat e deputetëve të Partisë Socialiste. Noi me numrin e deputetëve që unë e thash në kuptimin në parimse. Parimse. Jo me emrat veçantë. Ju falenderoj. Atëherë për të intervistë.